me mbrojt vendin tonë, veten e krejt. Po para se gjitha shka qenë advetari ma, një djali guxim shumë. Menzi priste me kërsit lufta edhe aj mu kyç. Edhe gjithmonë ka dasht që jetën mja falë këti vendi. Shtëpin e ti e pa të shëndru në arsenal. Depo, armësh. Armë lloje të ndryshme, kalibrash të ndryshme. Gjatë aktivitetit ti në punktin famkeq që ishte i vendosur nga policia serbe të ura e Zollit, që i thojmë ne, të kooperativa në Strelës të Epërm, kapet në befasi nga policia e Miloševićit në atë kohë edhe arrestohet. Në bagazhin e tij ka pas mas paki 100 armë, edhe pjesë tjera të logjistikës luftës që ishte duke i trajtuar dhe duke i zhvendosur nga pjesa e pozicioneve luftarake që në atë periudhë kur vetëm ish përgadit futej ose beja nuk funksionante në këtë pjesë organizimi o QK-s. Kur jam shkuar në pej 1-2 herë, e kum pa njën se këtë që është baba, mirë se vera. Së më shë me thonë se është pa qefa, ja, mirë se vera është. Shë me thonë. Edhe ditë kur është arrestu Zeka, që shkallë Zeka kanë marrë prej peje, kanë që edhe një herë në Strelës aty. E i ka pas do armet më shefta, po më duket një 7 love dikon, edhe grapo që tu, i kanë gjetë ato arme, i kanë marrë. Shkojnë Dubravë, shkojshim me autobuse me shka më ishim. Jemi shku një 2 herë, 3, jemi hi, e kum pa, a i dretën në temen, që shinit e kini mirë, jemi, në gati. Fillim marsit në kanë qitë prej qelijave, në kanë qunë në katin e dytë, soba numër 42. Kështu që i mra një dhomë me Zekën, e dej me datën, kër e ka marrë dënimin me datën 23, presa e dhomë ka dalë edhe është këthy mazdit e vonë, tha bacarizm i dhanë 6 vjetë burg, tha shhajt bërbat që nuk kemi i majtë, a di këto. Që to s'kemi i majtë as t'ja sun as kur një, tha po edhe një lajmë mirë për të epin Latif Hasanmetaj, o liru tha sëtë prej burgit, tha e ndike vetën pak ma krenarës, një ma pak ish ma mirë. Mas mrami si jem konë, se s'ne kanë ljonë më shku, se kum pa heqë. Ne lanë më shku të aty, sa në zbanë me hinje, edhe i mi këthi prapë. Me sendën, me tesha, me krejt, jemi hi, jemi ardë shpi. Në ditën me të 19 që o bo sulmi në Dubravë, në kem qenë në paviljonin C, burgosit, që në kanë leju nere me dalë jashtë kur i herë, me ushqime me krejti në konë mbrana në paviljon C. Dolem pej qelijave dhe u takumu bashkë shokët e luftës me Zekë Haxhine, me shokë tjetë grupet e me Naim Komen, edhe kjo ndjeri që është me Bedrin, me Ahmetin, me Fatonin, Jetonin, Zenerin. Atë ditë kur ka fillu masakra në burgun e Dubravës, kur realisht edhe është thy burgu. Jemi taku, edhe aty ka fillu atëherë njoja me Zekën ma afert. Më kishin folë për Zekën që ka qenë një ushtar i Zotit. Ishte gjithmonë që kodën luft, me plot vullnet dhe me thonë. Me gjithë këtë fatkeqësi që ishin që nuk dishin ku ka zgjidhje, po na majke ajo që ishë fundi luftës, ishin bombardimet, edhe ishë pyetje vetëm na personalisht a do t'jem gjallë, do t'jem gjallë, po për ato për shka i kishim nisë luftën, edhe kishim luftuar, do me thonë, i vike fundi robrisë Kosovës, popullit tanë. Do më thonë, në atë moment, janë qelë dyrt, në kanë nga dhe burgosit tjerë që janë konë paviljonit tjera, në kanë qelë dyrt, edhe në dalë jashtë. Në atë moment, pasi që jem dalë 3 vetë kanë qenë vramë, ditën e parë, plus plagosë nuk e di sa kanë qenë. Me 19 kemi flajt të jashtë, si më hinë objekte mëna mo pe frikës në bombardimi, në pjesën e me të burgut Dubravës e kujnë edhe fushat e sportit.
Ati kemi fletë në qilën e hapun. Kem nej 2-3 ditë. Në mëngjes janë dalë me për aty në pika të vërtimit apo karaullat që kanë thonë. Edhe ne kanë lajmëruar që nuk ka kushte më me qëndru në burgun e Dubravës, rreshtoi gjithë të pjesa murit në altë, se do të shkojnë në një burg tjetër. E me datën 22 maj 99 ne ka desht me lëshue paviljonat, se u dëmtun paviljonat, imi dalën në fushën e topit nelt. Në orët e hershme të mëngjesit, të fushat topit atje, prej bjezhe i bjen, na thëshin sa ma ngat mua vit, ishë ora 5-4 mëngjesit, edhe Zekën e kum pas në grahin e djathtë, diku një 7-8 metra. Atje nelt. Ditën e mram, ditën kur u bo masakra nelt, na kanë thonë mëngjes më rëndis, gjithë për skajt murit, skajt ka terena, si gjansia, si vertikalisht e horizontalisht. Në stacionët, ne jem konë grupi janë, që jem konë burgosën, jena mënu, kena najtë bashkaresht tonë një vi, për me mujtë që ku të shkojnë, nëse me mujtë me shku bashkaresht. Nase, tha që nuk është sërgut, edhe du të me shku për Serbikon. Në 2 karaullat, i kem po gardianët, i kem po mitraljozat, i kem po nuk kem ditë na që qka ka na pret. I kem dëgju të traktora, mas muri, ose kërët është blindume, nuk e dim të është shka, qatë moment e ka njësë me gjujtë bume për mi muri. E aty të shi, ja fillun ato bume dore mas pari, si këshin përgadit të renin, edhe kanë gjujtë aty, sa kanë mujtë një 40 minuta për të nga onve. Po ndërta edhe Zekë u plagos. Unë jëmë konë për skajti, plus stacion tjertë jëmë konë tonë bashkare shok tonë, burgut. Unë, ajë, kërë o plagos e ka rokën, kur ka shpërthuj bumja, e ka rokën komën e majtë, unë e kom majtë, të më thonë ajo ra në mu, i në ra poshtë, u ajo sot i vdekun, unë jam nështë të gjallë pe e ti, se ajo ka nëllë që të preva që janë ra. Edhe kërë jem ra poshtë, e ka njësë në 2 hondë me të lozat, kush ka mujtë, konë me kapë. Gjushin, kush mujtë ke me qiluë. Ndërko, qysh ke mujtë, jem tërhek. Jem dzerë, jem tërhek, pak zhvellësia janë edhe pak shpejtësia, o konë një breg, si i rëzum, jina tërhek kush pak zhagas edhe kem vrapu edhe jem ikë mund poshtër. Këta i kem ljonë, na nuk kem ditë që janë plagosë në sajnë vramas kur gjo. Se, faktikisht, na dëshim mu tërhek tash kush është. Mësme se tanë konë gjushin për 2 karaullave. Ndërko, na jem tërhek poshtë, jina më pshef në për paviljonin e për podrume, në bazë ditë na kanë leju me shku me tërhek kush është gjallë, qka është gjallë. Ndjerin, e kem tërhek, e kem pru poshtë në paviljon C, e kem vendos aty, o koni plagosën shumë keqë, ka pas arteren shumë prështë, du më thonë arteren kryesore të kombës, që s'ka mujtë, ne asë nuk ishim mjek me dhonë, asë nuk ishim qatë ljami, një teknik ka qenë krejtë në burg, edhe ajo mundu që ke mujtë me bo, po s'ke mujtë me bo, kur që. Edhe në ato momente si ishtë Zeka që realisht aj nuk dorëzohej, e qanë të halin e vllaut tim që ishtë plagos, më pysë të neqë për ty është zarë, se na mirë se 4 vllazni, a kupton, ka qenë, për mu ka qenë një motiv, ose një prej fjalëve që si harroj asë njëherë, mu i me harru shumë qka, po të Zeka s'mu i me harru, sepse thoshtë të shqyqyr që s'jemi me rabe me fmi, po jemi krejt burra, shka do që të ndodhë shumë e letë, që jemi gjithë burra, edhe me thonë drejtën aje u shike që është i përgatitur, një ishë ushtarë, që sigurisht e ka thonë një betim para flamurit që është nderë me vdek për atë vej. Kur është plagu e mrapa, unë kom najtë gjatë të në kohës vetëm e Zekën. Edhe jam interesu vetëm për plagosën. Dëshira tine ka qenë gjithmonë që Kosova të jetë lirë, që populli i Kosovës të jetoj lirin, në liri. Këto ka qenë fjallë të mramati. Unë kam qenë prezent kur Zeka ka dhonë shpirt. Ka qenë njëri shumë i fort.
se cili burgosur ishe pa shpresë, se cili burgosur nuk kishin një vullnet, shishin çdo minutë shishin vdekjen me sy, sepse i kishin të vdekur në për rrugë kishin që të kalonin. Jemi mbledh në të burgosurit në sallë të sportit, diku salla sa është 25 metra, mbi 600 burgosur kanë qenë krejt thuaj aty, dhe gardiani një farë Monse, përmend me emër, ka qenë, aja aty për para, e heqi maskën, se kanë qenë me maskën, ndërsa në gjitha dritarët kanë qenë ushtria me zolla edhe me automatikën veshur, me uniforme, me të ushtrisë jugoslave, ose serbe, edhe pritin moment kur me gjujt, edhe na dishim se do të na vrasin, do më në mrena sallas. Ajo ishte, kemi prit, po ata taktizimet ndryshe i kanë pas, neve na shkepën të manë duhon, ja dhanë një boks duhon, dheznet si shaj e heqjes dëshirës një cigarë, si amanet i fund, dhe manë para vdekjes, na dhanë edhe uj me pi, dhe manë me boca me uj, edhe kështu që ne preqim veç momentin kur po vdesin, kur po vrejten, kur po gjojnë. Sepse na i shishin për drejtare që ishin ata në drejtare komplet, dhe ka këshim kalu i këshim po. Edhe të njëjtën kohë, preqim tash kur po gjojnë. Ata nuk gjujten. Ditën e nesërme, ka ardhur urni për mu largu të gjithë. është du më shkullë herë të Zekë. Dhe të nesër të mëngjes, e 24 në kanë tërheq prej atyt, të plagosurit me kamione, ndërsa të burgosurit tjerë me autobuse, edhe në kanë përcjellë për Lipjan. Gjitha të njerëz që kanë ra aty kanë qenë të pafajshëm, po faj i vetëm ka qenë që kanë qenë dhe janë shqiptarë. Ka qenë prap kohë poshtimet, me nënshimin e marrëveshjes Komanovës, atë me herë me dhe që shona kanë qunë në për buxhetjere për Serbi dhe fati jonë ka qenë Mitrovic Sremit. Mitrovic Sremit na i patim në emru familjet, kuj që i kush ndërkombëtar, i kem pas do letra si formular që i shkruam familjes edhe i rejnë më që na jemi gjallë, ta jemi gjallë, dhe më thonë për Zekën edhe për Naimin, patin rejnë më që fatkeqësisht kanë mbetën në Dubravë, që edhe me mendimin që mos më shku me lyp dikun tjetër. Na unisëm me beqirin prej Strelcit, ku erën Rakosh, unë alëm në qandër të Rakoshit, njoni po na pyet për kureshtës për çka po kërkojmë. A i tha, nëse jeni të interesuar me shqyqu, që atjen kodër të qata lisa, janë ka vorë. Në këtë kodër në këtu lartë që duket, aty kanë qenë varezat për burgë Dubravës, që në konë burgën e Dubravës, janë konë 97 me numër, 99 janë dalë këtë këfuma. Kupton, se në vend ishin konë një minja 2 vetë, e kom punu 2 ditë vullnetar, dikon dhe i ka 60 këfuma që kemi në zirë, na vullnetar jemi konë këtë katunit të në. Spanjolët të bëshin ekspertizën dhe me eskavator aty punojshin spanjolët që nxeshin, na masanej me mjetë e kësu dorës tjera, edhe i që të shëndejnë tavolin tyne. Dokumentacionin që e kem kompletuna si familjar në Zekë, i kanë marrë ata edhe kanë bo verifikimin dokumenta tonë. Bazë që aty në shënime, tona si familjar që i kem dhonë, ata i kanë marrë i kanë përpus me shënimet e veta që i kanë buhe ko ekspertizën. Jemi shkua në Rakosh, ka nga herë kjo, e unë me gjithë në Rakosh, i kemi gjithë teshat, e ato drasat të krytësia u këshin pandohë, edhe dëshin me këshyrë si kishë shumë gjinë aty me veqyrin. Sëm veqyre, njën, hajde të qëtot, 51 tatë jenë kone. Hajde njën të qëtot, hajde. Majice, rrypin e zi dorës, një pjesë gjamperit këput në fund,
Ta qlojën, ta gjamperi Zekës, majica Zekës edhe rripi Zekës, që ka majtë dorë. Ta ma nej mësë më qëni. Se qërë, pja gjampera, tu në sendet jem për janë gjë. Kemi ardhur në shtëpi, e kemi vërtetuar se është Zeka, kemi shkuar edhe një herë zyre në pej, edhe apet në pej na ka dhënë lejen për më shku me tërhiq prej dhe. Me një kamioneti kemi marrë, i kemi nga ku dytë, Zekë Hasanmetaj na im kurmehaj. Edhe i kemi prungue këtu në xhamin e fshatit, në Strelç, atë net, me avdimujnë kom shkuar në Babaj, dhe avdia është kontaktu me Ramush Haradinin për me shpall dëshmorë Zekën. Kështu që na kanë thonë që nesër dhe të varrosim me ushtri Zekën në varrezat fshatit Strelç. Ushtria Shlimtare e Kosovës ka bërë betim se nuk do të lejojmë të shkilet gjaku i bive dhe bia më të mirë të kombit shqiptar. Lavdi ju qoftë të gjithë dëshmorëve të kombit. Kontributi i Zekës së bashku me dëshmorë tjerë të Strelcit, Dugaxhinit dhe krejt Kosovës janë pishtarë të lirisë që sodi që ne gëzojmë, ata do të kujtohen për jetë. Në udhim ti bëll në udhim ti se patëm njoftë e ditë kush është ajo, çka ka heke, për çka u vraje, për çush u vraje, në udhim ti bëll. Vjen keq se ka ndodhë qysh ka ndodhë dhe Zeka për çfarë ka dhënë jetën në rrethana shumë të vështira, shumë mundeshme, por të e pas parasysh çfarë gjakatari u konë Serbia, nuk është diçka e re, se nuk është vetëm Zeka, po janë shumë burra tjerë që janë shku në Zekën në Dubravë. Sido që t'jetë kontributi i Zekës, i familjes tina, angazhimi tina në logjistik, armatosja e qytetarëve, prurja e grupeve të armatosura pe Shqipëria në Kosovë, e ka meritu mu respektu dhe do të respektohet historikisht, përjetësisht pe meje, pe njerëzve, pe bashkëtarëve, besoj edhe pe kombit shqiptar. Ja kemi bërgjë respektin, sepse ajna ka ndërru neve në rrethana shumë më të vështira kur jemi kone në kohë. Ndihem krenar me Zekë Hasanmetën e gjitha ata që kanë rënë në burgun e Dubravës, po edhe në përbedejat e luftës së lavdishme të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Në punën tonë, gjithmonë duhet me na pri ky mesazh, ky amanet i dëshmorëve. Ne jemi obligativ me quat amanet në vend dhe me punu sipas idealeve të tyre. Edhe lavdi jetës edhe veprës tina, shpresoj që mos të flasim mo për antarë tanë që jetojmë me ta që na rrethojnë për këto ngjarje të rënda janë. Më fol tash sikur ai sa është mo, është shumë e rëndë.